Përshëndetje nxënës të dashur. Sot së bashku në lëndën edukatë qytetare do të realizojmë një sinë mësimore, puna si burim e ekzistencës njerëzore. Rezultatet e të nxënit tregon rëndësinë e punës. Libri që duhet të keni është Libri Edukatë Qytetare, Libri Bazë, faqe 178. Këtu po shohim disa fotografi. Çfarë mendoni, se si janë të krijuara ato? Kush është kujdesu për ndërtimin e tyre? Pra, për ndërtimin e tyre është kujdesur puna e njeriu. Puna është një aktivitet me të cilën merret njeriu gjatë gjithë jetës. Njerëzit përmes punës kanë ndryshuar edhe mënyrën e jetesës. Njeriu ka ndërtuar qytete, rrugë, tempuj, kështjela, piramida e tjerë. Të gjitha këto ndërtime kanë bërë që jeta jonë të ndryshohet me kalimin e kohës. Në të kaluarën, është konsideruar se puna i takon vetëm shtresës së ulët të shoqërisë. Do të thotë, ka qenë një pjesë e të varfërve të cilët gjithmonë kanë punuar, ndërsa të pasurit kanë qenë ata që kanë dhënë gjithmonë urdhra. Mirë, po në ditët e sotme, këto gjëra kanë ndryshuar. Puna shifet si një aktivitet i përditshëm që ne duhet të realizojmë për të arritur atë gjërat që ne dëshirojmë. Puna neve na ofron shoqëri, lumturi, mirëqenje dhe pasuri. Do të gjithat këto janë gjërat të cilat ne i fitojmë përmes punës të cilën e realizojmë. Puna ndahet në punë fizike ose manuale dhe punë mendore ose intelektuale. Këtu në fotografi po shohim dhe bëjmë dallimin e punës fizike dhe punës intelektuale ose mendore për të cilën nevojitet një shkollim i veçantë. Ndërsa për punën fizike nevojitet vetëm zhvillimi i shkatësive. Por, puna e njeriut mund të manifestohet gjithashtu edhe me projektimin e ndonjë roboti i cili pastaj do të kryen të shumë funksione. E dim që me zhvillimin e teknologjisë është bërë shumë mundësia, janë ofruar shumë mundësi për krijimin e robotëve, gjë që do të na lehtësojë edhe punën tonë. Këtu po shohim ndërtimin e robotëve. Pra, përdorimi i robotëve, kompjuterëve, celularëve e lehtëson punën, sidomos të intelektualëve, të shkencëtarëve, të biznesmenëve, të politikanëve e tjerë. Është e nevojshme që ne gjatë kohës të jemi të informuar për rrjedhat e jetës dhe përmes kësaj ne do të arrijmë që të aftësohemi për më tutje. Detyrë shtëpie. Hulumton në internet për projektimin e ndonjë roboti dhe trego për punën që kryen ai. Detyra të dërgohen në mënyrë elektronike te mësuesja e klasës. Miropafshim.